a little bit surprised. Pak i surprizuar, është shprehur kështu presidenti i FIFA-s në lidhje me topin e ardh që është dorëzuar Messi si lojtari më i mirë i Kupës së Botës. Messi u nderua me topin e ardh pas humbjes 1-0 të Argentinës ndaj Gjermanisë në Rio de Janeiro. Bletër beson se Messi i është dhënë çmimi për 4 golat që i ka bërë gjatë fazës së grupit dhe se nuk e meriton çmimin e madh si lojtari më i mirë i Kupës së Botës, pasi kishte lojtarë të tjerë që me të vërtetë meritonin atë çmim. Deklarata të forta në lidhje me këtë nderim të yllit të Barcelonës ka hedhur edhe legjenda e futbollit Diego Maradona, i cili shprehet se Messi ishte një zgjedhje e papritur, pasi kolumbiani James Rodriguez ka qenë lojtari më i mirë në Brazil. Maradona, i cili është emëruar lojtari më i mirë kur Argentina fitoi Kupën e Botës në 1986, tha: "Njerëzit e reklamave kanë zgjedhur lojtarin e gabuar dhe e quajti vendim të padrejtë." Por me sa duket Messi nuk i interesojnë këto gjykime. Por ajo që i intereson më shumë është mosmarrja e Kupës së Botës nga vendi i tij Argentina. Ajo është intervistuar nga një gazetë spanjolle ku është shprehur: "Nuk më intereson çmimi që un kam marr. Ajo që un doja ishte që Argentina të merrte Kupën e Botës për të gjithë njerëzit."